Takimi qëdrejtuesit i Komisionit heti marë parlamentar për kontratat koncesionare të sterilizimit dhe check-upit në shëndetësi zhvilluan para nisjes mbledhjes, pati rezultat pozitiv. Rendi ditës është i dakordsuar. Përgjatë një orë mbledhje, deputetet nuk u konfliktuan e as ngritën zërin. Diskutimet ishin me tone të qeta, pavarësisht dallimeve. I vetmi moment që mazhuranca dhe opozita nuk kanë dakord ishte propozimi i socialistëve që hetimi parlamentar për koncesionin e sterilizimit të shtrihej prej vitit të 2009. Ka pasur një kontratë lidhur me shtetin shqiptar mbi një central të sterilizimit dhe ne mendojmë ne që komisioni duhet të ketë informacion plot dhe qartë mbi çfarë ka ndodhur deri në momentin kur janë lidhur kontratat dhe kush ka qenë panorama, kush ka qenë konteksti dhe pse ka mbritur qeveria shqiptare në këtë vendimmarrje që shkon pra në finalizimin e një kontrate koncesioni për sterilizimin. Kontrata e lidhur në informacionin që ne kemi, por që është edhe informacioni bërë publik, është lidhur në mosgaboj në tetor të 2009-s. Kërkesa e Pjarën të Ndrecës ndeshi me oponencën e opozitës, me argumentin se objekti i hetimit sipas vendimit të kuvendit përcakton periudhën pas vitit të 2014. Të fillosh të kërkosh para kësaj periudhe është ta futësh punën e komisionit në qersokak. Së dyti, nëse ju jeni të interesuar për të hetuar për këtë çështje, keni të gjithë drejtën e Perëndis ta hetoni. Ngrini i komisionet i morë, ne ju japim fjalën që do ta votojmë ngritjen e këtij komisioni dhe hetoni çfarë të doni në lidhje me këtë kontratë. Kjo do thotë që mos duash të merresh, merresh me një punë që s'është pjesë e hetimit, është pjesë e studimit. Kështu që rastet duam të jemi serioz, arrim te ky objekt në cili ka votuar kuvendi. Raste kanë tema apo çështje tjera, le të ngrenë komision tjetër, të vënë afatë çfarë duan, 192-shi të këtë komisioni. Kjo është të mos në themi ja ujku, të thonë ja gjurmët. Pas përballjes së qëndrimeve dhe mungesës së dakordsisë, u vendos që kjo kërkesë e socialistëve të diskutohet në mbledhjen e javës së ardhshme të komisionit hetimor. Parlamenti është një institucion politik, pra është politika që